Si je? Mirë se erdhët. Si jeni? Çfarë bëhet? Ja. Duke përfunduar. Kjo është tribuna veriore. Që kemi ndarë veri? E veriu ka tribunën më të bukur. Po këtu do jetë pastaj prapë edhe këtu. Kjo janë njerëz në do ketë këmbë. Ulur? A, në Jo, këmbë. në këmbë, në këmbë. Kjo është këtu janë në këmbë dhe tribunat janë ulur. Aty është ai globi. Aty është globi, po. Po bëjnë kubin tani, pastaj është pjesa tjetër. Po sa punë ka akoma si Pjesa e strukturave mbaron sot, nesër në drek maksimumi. Sua. Strukturat, flas çan kulla, ndriçimi mbarojnë sot të gjitha. Çdo gjë deri te do të ketë përfunduar çdo gjë. Ë, Se fillojnë pastaj bëjnë provat për ndriçimin e për dritat, për lazerat. Angazhuar 3500 punëtor, pra që nga momenti që kemi filluar, paralelisht tani punojnë ekipe ditë natë, 24 orë. Është gjithë teknika që rajoni siguron, sepse është teknikë shumë e vështirë për të gjetur, sepse gjithë bota punon shumë me, sidomos kontinenti jon, punon shumë me eventet live tani jemi në verë edhe është një nga pikpamja është një projekt nga pikpamja teknike që ndodh shumë rrallë edhe kërkon një impenjim të jashtëzakonshëm. Kjo ka kapacitetin për 60.000, ëh? 30.000 ulur, 30.000 sa edhe 30.000 këmbë. Case study tek ekipi i artistit, sepse po ndërtohet stadiumi për ta hostuar këtë këtu edhe kështu që këto kemi shkuar në vendet e tjera për të marrë eksperiencë, na kanë thënë, "Oh, you're the case study guys from Albania." Kështu që edhe për atë është një kështu ndjesi e veçantë. Themi si ambicie dhe ata i ka habitur dhe janë gjithu me një ë, edhe kuriozitet, po edhe me një përkushtim që është i jashtëzakonshëm, të gjithë artistë, ë, ë, grupi i regjisë, grupi i teknikës, grupi i sigurisë së tij janë, domethënë janë befasuar. Prisin një Shqipëri tjetër, duhet ta themi. Ë, Edhe gjermanët që na njohin më mirë, edhe ata janë befasuar. Ë, Kanë ardhur grupe natyrisht nga Turqia që ne punojmë dhe nga Greqia që ne punojmë më shpesh, por grupet e Europës nga Anglia, nga Franca, nga Hollanda janë të gjithë të befasuar me kushtet dhe me ambicien shqiptare që Mund me ta presim 65.000 metra katror një stadium i Javieri, sa improvizuar. ai është shefi i sigurisë. Hey, anything to Javier, say? How you doing? Any how are comments? you? Say it again. Any comments? I love it. I love it. It's It's a your lot first of time here. first time. I didn't expect it to be so warm. Yeah. I didn't check the weather report. You thought it was uh, cold? No, you know, honestly, everywhere it's supposed to been it's been supposed to be warm, has been cold. The weather's been tricky all over the world, but it's been absolutely beautiful since I got here. Um, a lot of friends have told me you have beautiful beaches. I saw a picture of something 3 hours away, but we don't have time to make it, unfortunately. But at least I know we can come back. And when is he coming? Uh, he should be here probably Friday. Just depends on the schedule. Nice to meet you. Mr. Prime Minister, this is Ersin from Turkey. Hey, how are you? He's in charge for the North Tribune and the Globe, the, the, the Cube. So we are you are going to finish soon, huh? Po këtu këtu ishte ferë e gjallë. Këtu është bërë një punë jashtëzakonshme për një muaj e pak. Një pjesë e mirë e njerëzve të cilët edhe edhe dezinformohen, nuk e kuptojnë rëndësinë që ka ky event, rëndësinë që ka kjo ndërmarrje, jo vetëm nga pikpamja e e, vështirësisë, e, po themi të realizimit në vetvete dhe për rekordin që Shqipëria do arri për ta bërë të, që të bëhet realitet, por nga pikpamja ekonomike është direkte, si me thënë, e, një përfitim i jashtëzakonshëm për zonën, për qytetin, për kryeqytetin dhe nuk këtu nuk po punohet për një event, nuk po punohet për një ngjarje, po punohet për të pasur një reputacion i cili nëse ne ja dalim me të gjitha elementet dhe ne besoj do ja dalim, që të jemi aty ku duhet në këtë ë, në këtë organizim do jetë një gjë që do jetë për 10 vjet, do jetë një derë që hapet për një mundësi për ne për ne që të jemi jo vetëm në kalendarin global tashmë të eventeve, por do jetë një ë, hyrje e Shqipërisë në një nivel krejt tjetër nga Po, pikpamja e përtej, përtej këtyre, përtej këtyre është shumë e rëndësishme të kihet parasysh që ky është një event i organizuar tërësisht nga grupi privat. Partner shqiptar, gjerman, turq që kanë marrë përsipër gjithë këtë ndërmarrje kolosale. Dhe shteti shqiptar është detyruar të ndërhyjë vetëm dje për të dhënë jo 10 miliona euro siç thon uh, sorrat dhe korbat e Bulevardit, po 4 milion që ne të garantojmë që ata mijëra e mijëra njerëz, të cilët kanë prerë bileta nga Europa, nga Amerika, nga 80 shtete. Australia, 80 shtete dhe janë më shumë deri tani që flasim, më shumë se sa ë ata që blen biletat dhe erdhën për finalen e Conference Ligës. Ky event nëse do të mbetej paralizuar, do të ishte një mundësi më pak për ekonominë e kryeqytetit. Sepse ata mijëra njerëz sjellin një impakt ekonomik të menjëhershëm, por sjellin dhe një impakt ekonomik hap pas hapi. Ajo finalja e Conference Ligës na solli ne gjithë atë bum turistësh nga Hollanda dhe nga Italia. Ja, këto janë eventet sepse bota bota nuk janë budallej që organizojnë evente të tilla që natyrisht kërkojnë një shpenzim në fillim, por janë investime, investime, investime për një Shqipëri tjetër që nuk ndalet, nuk kthehet mbrapa, të hidhen përpjetë ata që s'duan.